Do të jemi tani me Ajshë Lukovin, radioteknike e Kuksit, e cila gjatë kohës që ka ushtruar këtë zanat, ka thyer tabut në ato kohë, që për vitit 1970, ajo është përballur me parajgjykime të shumta, megjithatë, ja ka dalë më së miri fal përkushtimit dhe pasionit të saj për radioteknikë. Me këtë instrument kam hangër bukë. Në pension prej vitesh, por Ajshë Lukovi nga Kuksi, profesionit të saj si radioteknike ja ka kushtuar plot 45 vita. Un kam filluar që me një nëndor të vitit 1970. 25 vjet kam qenë zanat. Ne u lidhëm me zanatin se kisha qef. Mu pat fiksu që radioteknika është zanati mia. Edhe vazhdova. Pasaj i kam përkushtu, jam mora dorën dhe kam vazhdu. Po, një vit kam vazhdu kursin aty mrena, jo në Tiranë, kështu, po një vit kemi qenë kursante. Pastaj, shkollën e mesme kam po. Ka radio, kanë qenë radio Iliria, radio 25 vjetori, radio Mimoza, kanë qenë në përgjithësi gjithë ato radios. Këto Iliriat kanë qenë të Durrësit që i prodhoshin. Pastaj, ju futëm edhe televizorave. Iliria, Butrinti që kanë qenë në atë kohë. Nuk kam mbaruar shkollë profesionale, por zanatin e mori nga mjeshtrat dhe gjatë punës me riparimin e radiove e më pas televizorve. Kam punu, kam pas ustallar të vjetër, si Cendomi, Halil Sena, plus pasaj gjithë moshatarët e mi kanë qenë. Po, po, pajisje kishim, pjesë ndrimi kishim, se këto që i kishim përgjecat, u furnizëshim, furnizimin e kanë pas në Durrës, kemi pas mjete. Mjete dhe mjetet mira. Na u duk të qudi, ne qëmë e triparojmë televizor, shumë qudi e madhe. Po pasaj, bilem Cendomi, pat vete, pat mëntu një televizor me lampa Iliria, edhe na u duk të i pat ndanë edhe emrin mjeshtër për realizimin e televizorit që mëntoj. Një punë e hershme për një grua në mjediset ku kishte edhe paragjykimet e kohës. Megjithatë, Ajshja ja ka dalë më së miri. Bëshin çudi se si femrat që në atë kohë se para 50-60 vjetëve si ka qenë, qysh e morën zanatin. Po, ju përkushtun edhe kemi hitë shumë mirë. Kur jam futur në punë për sefte, një usta që kam pas këtu, ta, pse ka arën zanat ku të radios, zanat i radios është për burra, në rrova qepsit kishe shku ma mirë. Edhe nuk më shëqë kjo fjallë, kur për me një thë se ma tha këtë fjallë. Po i përkushtova dhe punova, thash, unë do të më mërë zanatit. Vështërsi ka pas, se fmi, edhe fmi shumë, 4 fmi kam pas, sa do jën punë, jo se puna e shtetit do ke orarin, jesh strikt. Profesioni vështirë, por i bukur, thot Ajshja, pasi e kishe të bëja me rrymë elektrike, por dhe kujdes gjatë punës në riparimin e defekteve. Tash i vështirë ishte se, po, ju përkushtova shumë. Shumë ju përkushtova. Përshirësi ka pas, sa do tekniket, gjana elektronike, po, mirë më ka shku. Mirë. 25 vjetë në zanat kam qenë. Po, repart shtetror, po. Kujdes, se sa do me korrent kemi punu një gabim, një diçka, bëjke të ngelë të ndorë. Po, kemi pas kujdes shumë. Kërkesat e punë kishte shumë, pasi radio ishte i vetmi mjetë komunikime, ndërsa riparimin duhet a bëje shpejt, për t'ju ardhur në ndim dhe atyre që vinin nga fshatra e zona ku nuk ishte mjetë transporti. Po, po, vishin. Riparime shumë, se atëherë me radio, më kush kishë radio, kishtë gjonë matë mirë. Tash kemi pas punën me klienta. Klienta vishin nga Hasi, nga këto zonat e Gorës, ama në e nëqë se atëherë dhe fugona s'ka pas. I hupte dita që ta riparoj një radio, një mjetë aty. Që që ju përkushtëshim këtyne klientave. S'kemi pas as fjalë me klienta. Sjellja ka qenë shumë normale, shumë e mirë edhe me klientat, edhe ne si punojmë që ishim aty.
thotë se ka shumë nostalgji për punën e saj. Këtë reflekton pasi ruan me fanatizëm këto mjet e pune, që i mban këtu e gjysmë shekulli më parë. Ka i kam ato mjetet, ala i mbaj, i ruj. Po, po, i kam havine, këto kaçavidat e kështu, i kam. I ruj edhe për nostalgji. Po, kohë si këthejmë, po, ta shi pleshria. Atë njohë, ka njërë që të njohën e ka? Po, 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 po. Njohën shumë, lë, jo, kështu. Kur dalë të asit e puna, dhe i vonë më kanë kërku, po, mosha bënd vetën edhe. Po, po, është zënat. Si thonjë, zënati nuk bënd pasanik, po pa bukës të tjerë. Këto janë bashkë të vjetra që i kam pasë, që i kam përdojë. Kurse havia, është havia e tipit funet. Ato bashkë të vjetrat nuk i kam. Kurse këtë e maj për nostalgji, është prishpë. Këtë instrumentin. Kjo është qysh në vitin 70, 1970 është. Kështë instrumenti e hershëm. Kam edhe tjera, po kjo, ja, nuk është në gjenjë punë, për nuk e fugi. E kam nostalgji këtë. Nuk e fugi. Kurse kjo është pak e tipi punit kjo havijas, e kam pas, po edhe kanë hub. Këto janë vjetra, që kjo pinca është e vjetër. Edhe këto. Edhe këto që kam punu në bashkë për sefte. Sot ai Shelukovi gëzohet pensionit e familjes me nipër e mbesa. Po, po, e knaqën jam. Jam gjyshe 5 nipave, 3 mbesa e 2 nipa, jam shumë e knaqër, ti ke me jetë, na knaqën. Fëmija i fëmis është mjalti, si thejnë.